Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në RTK. Prokuroria themelore në Prishtinë përmjet një njoftimi ka për të ditur se në një aksion të zhvilluar sot në orët e mëngjesit janë arrestuar 4 persona të dyshuar për fajde. Në njoftim thuhet se prokuroria në bashkëpunim me policinë e Kosovës, drejtorinë për hetimin e krimeve të rënda dhe njësive të tjera mbështetëse në bazë të urdhëresës së lëshuar nga gjykata themelore në Prishtinë nga orët e hershme të mëngjesit ka realizuar një aksion. Me rast janë kryer bastisje në disa lokacione në territorin e Prishtinës për shkak të dyshimit të veprës penale fajdeja. Shteti Sërb po vazhdon ta kërkojë me dronë helikopter personin i cili në qytetin Loznicë që ndodhet në afërsi të kufirit me Bosnjën ka vrarë një polic kufitar sërb dhe ka plagosur një tjetër. Autoritetet sërbe në vendngjarje kanë gjetur një pasaport të lëshuar nga autoritetet e Kosovës dhe një dokument tjetër gjerman identifikimi. Po është zyrtarët thonë se me gjithat identiteti vrasës i të policit ende nuk është konfirmuar. Raportohet se autoritetet sërbe kanë arrestuar 2 persona të dyshuar lidhur me këtë rast. Ministria e Jashtme e Kosovës ka bërë me dije se shtetasi kosovar Blerim Ramadani i është caktuar masa 30 ditore para burgimit me vendim të gjykatës themelore në Shkup. Blerim Ramadani është ndaluar ditë më parë në pikalimin kufitar i Azhinc, bazuar në një fletarrest të lëshuar nga gjykata e Beogradit. Nëpërmjet Interpolit sërb me pretendimin për krime lufte në verën e vitit 1999 në rajonin e Nerodimës. Në njoftimin e ministrisë thuhet se ambasada e Kosovës në Shkup është angazhuar me ekip të ekspertëve juridik për lirimin sa më të shpejtë Ramadanit dhe kthimin e tij në familje. Për vendimin e gjykatës ka reaguar familja e tij. Bashkëshortja Valbona Ramadani tha se nuk e ka pritur një vendim të tillë dhe se beson në pafajsinë e tij, për çka shprehet e bindur se shumë shpejt ai do të lirohet. Në kuadër të samitit të liderëve të komunitetit politik evropian në Mbretërinë e Bashkuar, presidenti Osmani ka takuar edhe kancelarin gjerman Olaf Scholz. Presidenti ka theksuar se ka pasur diskutim të rëndësishëm me kancelarin Scholz në kuadër të samitit të liderëve lidhur me angazhimin e përbashkët për integrimin euroatlantik të Kosovës. Krah 46 liderëve të shteteve evropiane e institucioneve ndërkombëtare, presidenti Osmani po përfaqëson Kosovën në këtë samit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka marrë besimin e Parlamentit Evropian që ta udhëheqë trupin ekzekutiv për një mandat të ri, por i zgjedhjen e saj votuan 401 eurodeputet. Gjatë fjalimit para konfirmimit për mandatin e ri, von der Leyen ka deklaruar se zgjerimi i Bashkimit Evropian do jetë mes prioriteteve kyçe në mandatin e saj të ardhshëm. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka marrë besimin e Parlamentit Evropian që të udhëheqë me trupin ekzekutiv për një mandat të ri. Ajo do jetë vetmja fytyrë vjetër në mandatin e ri të strukturave evropiane, të cilat do pësojnë ndryshime si rezultati zgjedhjeve që u organizua në teritorin e Bashkimit Evropian mes 6 e 9 qershorit. Gjatë fjalimit të saj, para konfirmimit për mandatin e ri, von der Leyen ka nënvizuar se zgjerimi i Bashkimit Evropian do jetë mes prioriteteve kyçe në mandatin e saj të ardhshëm 5 vjeçar. I'm deeply convinced history is calling again. Jam e bindur se historia po na thret edhe një herë. Ballkani Perëndimor, Ukraina, Moldavia dhe Gjeorgjia kanë bërë zgjedhjen e tyre të lirë. Ata kanë zgjedhur lirin mbi shtypjen. Ata kanë zgjedhur demokracinë në vend të varësisë dhe disa prej tyre po paguajnë një çmim të lartë për këtë zgjedhje. Pra ne duhet të bëjmë zgjedhjen tonë dhe të tregojmë përkushtim të palëkundur. E ardhmja e tyre do të jetë e lirë dhe e begatë brenda Unionit tonë. Ursula von der Leyen ishte gruaja e parë që ka udhëhequr me institucionin kyç të Bashkimit Evropian gjatë mandatit të saj të parë. Von der Leyen ka koordinuar politikat evropiane në sfidat më serioze me të cilat u përball kontinenti, përfshirë këtu pandemin COVID-19, luftën në Ukrainë dhe krizën energjetike. Konsiderohet si një ndërgrat më me influencë në botë. Me rizgjedhjen e von der Leyen nisin procedurat për strukturën e re të Komisionit Evropian. Procesi për zgjedhje së komesarve të ri do filloj gjatë muajt shtatorë. Emrat për komisarët e ardhshëm propozohen nga secili vend antar si pas parimit një shtet një emër. Të njëjtit gjithashtu duhet të marrin konfirmimin e Parlamentit Evropian.
Liçeni Prespës që ndajnë tri shtetet e Ballkanit po thahet më shpejtësi. Për parandalimin e kësaj fatkeqësie mjedisore të shkaktuar nga ndryshimet klimatike dhe faktori njerëzor, OJQ-t u ka bërë thirrje institucioneve që t'i përshpejtojnë përpjekjet e veprimet. Liçeni i Prespës ujrat e të cilit ndahen nga tri shtete balkanike, Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Greqia, është në prag të kollapsit. Vit pas viti procesi i tërheqjes së ujit nga ky liçen me biodiversitet unik po intensifikohet. Në fillim të viteve 90-ta, bregu i liçenit ishte këtu ku po qëndroi. Tani siç e shihni, bregu është 100 metra pas meje. Për parandalimin e kësaj fatkeqësie mjedisore të shkaktuar nga ndryshimet klimatike dhe faktori njerëzor, OJQ-t nga tri vendet i kanë bërë thirrje institucioneve që të përshpejtojnë përpjekjet e veprimit. Janë bërë shumë kërkime, janë miratuar shumë dokumente strategjike, por zbatimi i tyre ka ngecur. Në këtë forum, përfaqësuesit të Fondacionit Liçeni të Konstancës prezantuan përvojën e tyre të menaxhimit të ekosistemit unik të këtij liçeni që ndahet nga Zvicra, Gjermania dhe Austria, ku në vitet 1960 marrveshja e arritur mes tyre ishte zbatuar me sukses. Të ndëruar shikuesi, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.